Unë me konë selektori Kosovësët, është Masleti. Veç ullë në me staf, edhe hi statistika, 10 lojt e funit, ku shikomi në torrat matë moja, qaj vjen komtare. Nuk ka këtu më konë, ose ku mbo, sepse këtu jeni një ofzit në ngrumbullum. I kinë dy ndesh apo një ndeshe me lujt, qëta që jenë formën matë mirën, qëta që kanë minutajën e mjaftushme, qëta që jenë formë, qëta lujt. Si jenë këtë ngrumbullim formë, si jenë këtë momente në formë, je mas një muje, mas dy muje, kur është një ndesha tjetër, ftohesh, Kosova është për e të gjithve, po nuk është pa tjetër më kundikush. Po, në mënej... Nuk ishtë dasht me qenë në këtë list. Po, ka, mërmenimin të jam ka. Lindon e mërlau, su desh mëftu, është që 6 muj, e mërlau, su desh mëftu, që është që 6 muj lindum. Eshtë fëtuar edhe të kuni zëtënia dhe të aja. Pa e mërë mëftu dhe të unë në mesat, mërë mëftu dhe u 15, 17, dhe ketë të anë me mëri për së mund. Bëm bështypje e mërlau edhe të unë istënishat edhe të kontoria. Ska legjik. Ma ketë se kaq, aja nuk është dasht mëftu se i rezikojnë me lëndu lejtarin. Aja është njëri nuk është vjen për i rikuperimi. As balkonit tek lojnë e funit, më letë valë, tek lojnë e funit balkonit e zgabaj e ka shti me lujtë për fillimit. Sepse djoli ka qenë i lidhum, jo që s'ka cilësi, edhe që se meriton djoli. Por vjen nga një lëndim. Por vjen për një lëndimi cili tani mujna me reziku për me hup një djoll, një letor shumë cilësuar për të armën. Sepse më morë të linë, vend të mërdojt, ose zybën, ose pa dosh me i bo shumë reklam, drillon islomin, por mu i shkon ma mirë. Vend e mërdojt, për shak të lëndimi që ka posë, sepse djolli jo shumë perspektiv. Ma mirë shte unë i stenishat, ma letë, me morë vetën, që sot e këmëtore. Unë me ndoj personalisht në këtë list, unë personalisht për mënoj, tash mendimin të jam kam drejt me jep, edhe në Markazin që desh me qenë i grumbullu. Sepse përbën djoli së bërë paracitje në Nërmëni. Zboshku me Elvin Ramon. Si list, Faruk, musë më duke të keqe. Pavarësisht që talë të ullon të ko shumë lef, ndaj tri shkron jo FFK, por që... Tani unë përbesoj... Unë e kom qërë që mi po ato tri shkron ja mi paspo në Berlin. Edhe ajo që i bethom mune e mora për krasim. Nëse ju më thëni se Italia jënë ma budalejnë se na, hajde dhe bëjmë një diskutim, ama unë s'mendoj se as Italia, as Austria vetë ku konë foda, as Gjermania, që i koka 27-28. Tani prej konë dhe temë, unë pëmënej që kjo list është për dy ndeshe me cërë. Edhe unë e prapë thamë, gjithmonë me idete mija vendimin temë, që kjo list mundet me posë ndryshime shumë të moja mas të dy ndeshe me cërë. Sepse kjo i ka marë me këqyrë të lejtore dhe listën të cilët jenë konë ma erët, pa mërësi që ka posë lejtore dhe këtu. Veç, ama thunë një diçka, je trener i ri, veç sa ke ardhë, gjëja e parë që i bënë, i këqyrë tre lojtë e fundit. Nëse i këqyrë tre lojtë e fundit Kosovës, zyba u konë 10 me yllë. Ta shtit, kur e din që i qatë pozitë, nuk e ki... Nuk është të lujtë fatkecësht, po përmenimin tem ka posë dhe. Që ta më thëmë, se s'ki të qatë pozicion, s'ki as t'i vend. Edhe përmenimin tem, që që ka lujtë dëndjeshtë, të legja Varshovës, zyba, nuk kom i posë lojtë si kur të balkonit.